Seanca për vlerësimin e masave të sigurisë ndaj Ilir Metës, Monika Kryemadhit, Piro Gjigjës dhe Emma Çokut u shoqërua me tensione. Të pranishëm në seancë kanë qenë tre prokurorët Altin Dumani, Arben Kraja dhe Sortir Klapi. Ish-presidenti Ilir Meta me tonë të ashprej është drejtuar me fjalë të rënda ofenduese, kreu të SPAK duke cilësuar si Dum Duman, qen dhe madje ka kapur veshin duke i thënë tuta kam, mbaj e menë qëfar kam për të të punuar. Ndonëse Meta ka fyrë gjatë seancës krye prokurorin e SPAK, ky i fundit ka qëndruar i qetë për ballë Metës, ashtu si edhe dy prokurorët e tjerë, Arben Kraja dhe Sotir Klapi. Seanca gjyqësore rinis në orën 13:30, pasi avokatët kërkuan kohë të njihen me dosjen hetimore.